Luigi Kurakuqi futet në listën e të pastreve në Shkodër. Është një kontradiktë mes ateljes së monumenteve të kulturës dhe pronarit të shtëpisë ajo që përpëngon restaurimin në shtëpisë muze të Luigi Kurakuqit. E mbetur në mëshirë të fatit dhe të agjendëve atmosferik, shtëpia më e famshme muze e Shkodrës e përjetësuar në filmin Çifti i Lumtur, rrezikon të shembet që nga themeli. E futur në nëmbrellën e monumenteve të kulturës, shtëpia është menduar të restaurohet që nga vitin 1994. Nëse në ato kohë mjaftonin 1 milion lekë të vjetra, sot 30 milion duket se nuk do i mjaftojnë ateljes së Shkodrës. Edhe pse restaurimi filloi me 1 shtator dhe duhet të përfundonte me 15 vjetor, punimet janë ndërprerë nga pronari i shtëpisë, Shtefan Gega. Duke u bazuar në preventimin e tij që ja ka dhënë vetë drejtori i ateljes, Mikel Kabashi, pronari thekson se pa filluar punë janë mbjedhur nga fondi 17 milion lekë të vjetra duke fryrë zërat e veçantë të preventivit. Pronarit i është kërkuar nga ateljeja Shkodrës që shpenzimet e restaurimit të përballen 50% nga shteti dhe po kaq nga pronari. Për këtë dhe dyshime të tjera, zoti Gega është takuar me prefektin dhe kryebashkiakun, të cilët sipas tij i kanë dhënë të drejtë. Po kështu ai ka kërkuar takim dhe me ministrin përkatës Edi Rama dhe është në pritje të akordimit të tij. Gjithashtu, Shtefan Gega i jep dhe një mundësi të interesuarve për të restauruar shtëpinë më të famshme muze të Shkodrës. Me një kredi 10 milion, ai mund të rindërtojë vetë shtëpinë muze pa përzier askush tjetër. Ndërkohë që vazhdon kontradikta mes ateljes së monumenteve të kulturës Shkodër dhe pronarit të shtëpisë Luigi Kurakuqi është futur në listën e pastreve në qytet.